Për këto që I kemi në këtë situatë, që nuk kam pësuar dëme, po janë të amortizuara, janë para 93-shit, do bëjmë një projekt që të ndërhyjmë vetë me fondet tona, duke marrë në konsiderat edhe riparimin e bordurave sipër, në defekta race, të bëjmë atë veshjen me polistirol, në mënyrë që të keni dhe mundësi, po edhe instalimet e ujit edhe tubat, që të keni mundësi edhe të kemi pakursim në energjisë, pra mos bëhet ajo diferenca e madhe dimër verë, pavarësisht se dursi ka klimën shumë të mirë. Ne nuk do t'i ndalojmë projektet, pra si që po bëhen dhe fëqinjë duaj, ashtu do ndërhyjmë edhe te këto pallate. Projekti që duam dhe që është për gjithë qytetarët është pikërisht ky furnizimi me ujë 24 orë, që ne të shpëtojmë një herë mirë nga depozitat dhe nga gjithë këto ankesat që keni ju. Dhe është një projekt shumë dinjitos në fakt, në bashkëpunim me qeverinë franceze, një pjesë e fondit, po fondet më të dhaja nga qeveria shqiptare. Tani për të realizuar këto projekte, ne kemi domosdoshmëri mbështetjen tuaj të qytetarëve kudo në qarkun e Durrës. Ne duam që ju të na mbështetni për Partinë Socialiste numrin 12 dhe për Edi Ramën numrin 8. Edhe të na heq marrë një vit vetëm kjo është rrugë me kanalizimin. Prezanton